Po, kretë dita e gjumas, pra, shumë e vlefshme, ndërsa pas ditja përfshin premin, bëhet fjallë për një ofertë hyjnore, se fjalla premi është për shpërblimin e veçantë, më thane, ka kuptimin, për një ofertë hyjnore ku Allahu i Madhruar u ka ofru njerëzve mundësin që në një kohë të caktuar, ka ardhë hadithe për shkrimi me orë ose saa, por kemi të bëjmë me një kohë kur nuk kanë qenë një ora e ora 60 minutë që është tani aktuale, kështu që themi një kohë e caktume që do të quajmë orë ose sahat, dhe ekziston ajo ku si mas përshkrimit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Allahu i pranon të gjitha lutjet edhe asë një nuk e këthen mrapsht. Qka me u lutë aty? Në atë kohë? Para se mu përgjithin qka me u lutë, do t'ishte mirë me mpytë e kur është ajo kohë, se kanë dhonë djetarët. Përmeni pas dite, është një kohë. Me gjitha të ti mos mbleme e lonë me pas dite, po me mujtë me fokusu edhe ma shumë, kanë dhonë djetarët mendimet lojlojsh me lidhur me atje se kur është ajo kohë. Nga më të ndryshmet, edhe para dite, edhe në kodë gjumas, edhe mas dite, edhe vonë pas dite, edhe kështu me radhë, si mas gjitha gjaseve, ajo është koha e fundit e ditës së gjumas, që i bje pak para përëndimit djelit. Ndoshta nuk gaboj me thonë 15-20 minuta para akshamit, ose mas i kindis deri në aksham, po duke u fokusu në këtë kohën e fundit. Qka të lutemi, pyetje shumë interesante, sonte isha një bised me një mik, edhe më pyeti tha, kur shkojmë te vorrit, tha qka më u lutë, se unë akoma nuk kam mësuar ndonjë dua, se qka të lutem te vorrit. Edhe tash në situatën e këtill nuk është lehtë me i thonë njeriu thuje këtë edhe këtë edhe këtë që ka në transmetime se ai nuk e mban mend dot, po i thash kështu. Thash para mendo veten i vdekun edhe i varrosun në ato varre, edhe me ardh dikush në ato varreza, çka kishe pas shef me u lut për ty. Çka të luto? Derisa ta mësojsh atë që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka të lutemi në orën e fundit të xhumas? Sigurisht që na kemi shumë plane, kemi shumë dëshira, kemi shumë andra, kemi shumë fantazi, madje shumica absolute e tyne gjithmonë mbesin në këtë nivel, do më thonë të parealizushme, pak kujt ju kanë realizu gjithë planet edhe gjithë dëshirat njëtën e kësaj bote, thjesht veç me u lutë për që ato që ka dëshirojmë, na mjaftan. Por, gjithsesi, mos me u fokusu vetëm të mirat e dunjas, edhe pse s'ka kur gjatë keqe që Allahun me e lutë për të mirat e dunjas, po si kurse na ka mësua Allahu i Madhruar, Rabbena atina fi dunja hasenetën, o fil akhirati hasene. O Allah na jep, na begaton nga të mirat e dunjas, po na begaton nga të mirat e akhiretit, o kina adhaben nar, edhe na mbroj nga në dëshkimi me zjarë. Kështu që të mos fokusohemi veç me të mirat e afërta këto të shpejtat e dunjas, po të lusim për të mirat e dunjas edhe të akhiretit, dhe të mos ndalimi vetëm të përfitimeve tanak për të lutim edhe për të tjerat se fundi fundit me ta dhënë dikush një mundësi kush do qoftë, me thonë qëre i ki 5 minuta kohë kallëzot çka po dan. Mendoj se shumë gjona kishim do të ishim gjendje me i kërku. E me thonë Allah po të jap ty, po ta jap një ditë. E në kuadër të asaj dite prap e ki ma të veçantë një 2-3 orë mes i këndis edhe akshamit. Prap një 20 minuta aty është ma super premia. Unë mendoj se për 15-20 minuta njeriu ka mjaft çka të lutet, jo vetëm për veti, po për çdo njeri.